mit preferuar këtu në portokalli. Dijet e ti janë aqë të mdhaja, sa që nuk e imaginoni dot, për botën, për shoqërinë, për ekonominë, për gjithë shka, por jo me madhë se sa zemra e ti. Skrapi! Çfarë surprizë! Mirëmbrëma, Anita. Ua, mirëmbrëma. A mund të të bëj një kompliment? Po, sot natë komplimentesh është... Se është si fjallë e urtë, prendaj. Mashallah, mashallah, mashallah. Pas ke marrë fmijët me vete. Mora gjithë kalamojt me vete. Ma bërë shumë qefin, tani unë i kam ditur emrat, po i kam harruar. Që t'ja u kujtojmë dhe publiku, do ishte shumë i nga e prezentoje. Ja t'ja u tregoj unë. Kjo është Guli, i madhi. Pasaj kemi Diego, Armando, Maradona, Rivaldo, Cristiano, Ronaldo, Michael, Jackson... Jo, Michael Jackson! Se janë binja këta, prita shofi qik babi. Kjo është Michaeli, kjo është Jacksoni, Hana dhe Bora. Wow, fantastike! Sa mirë që i ke marrë me vete. Shive që këtë. Kalamaja, kush është babi më i mirë në bot? Ti! Kush është publiku më i mirë në bot? Ata! Kush është goca më i bukur sonte? Mami! Po jo mami, se mami është këshpia, është këshpia mami. Nida. Kush është goca më i bukur sot? Enid! I pas kem suar mirë fëmijët, shumë. Ta që kalamoja, ikni gjithë që të lozë një. Një, një, dy, pu, tre, o sot i ma, katër, pes, gjasht, o mesi, shtat, tet. A di këtu këqim babi, mosu fikso me auto mjetë. Mere këtë zemra ime. Mere këtë. Ikni luni të këqim babi, ikni luni. Skrapi, marshallah. Kur qovë baba, këshu se si më duket, nuk të konceptoj do të me kajtë shumë. Si baba, si. Jo, e kisha në kuptimin që... Duhet ta kesh zemrën shumë të madhe që t'i japësh dashuri të gjithë tyre fëmijëve tu. Si a del? Si a dal, gjithë fëmijët janë njësoj, Anita, nuk mund t'i dash kysh me mirë, kysh me kesh. Po, kur si a dal do t'i japë t'i falë shumë dashuri, i fusit prime, bojmë tapë, më zë gjumë, e së dire atë. Po me dhurata, i ke bërë në i dhuratë se edhe ata du t'a kuptojnë që nuk e kanë babajnë të pasur. Ka pe pikë dobet me dhurata, që ose do të ndihesh vërtet i pasur, mi afton të numërosh gjëra që nuk mund të blien me lek në jetë. Kjo është pasuria e vërtet. Dhe që të mos ndihen kesh në qofë se ofendojnë e për shkolla rrugës e ku do tjetër, i kam thënë, problemi nuk është të cilësia e dashori si ne dhurojmë njerëzve, po këtë cilësia e njerëzve që marrin dashorin tonë. Kjo është e vërtetat. Ti më rënqeth mishin gjithmonë. Si? Më rënqeth mishin. Po, 0 gradë Celsius, vishu këshuti dhe ta rënqeth unë mishin. O, Skrapi, po unë jam në spektakl normale. Edhe, sonë të Eneda për kënaqësin të ndë publiku që shtu dhe atyre që në shef nga shpia, do bëj një nga perlat e idhulli ti Michael Jacksoni. Do më dimoshi që këti? Po, unë nuk ditë kërcej. Pasë unë zitë këndoj. Ti do këndoj që ndo kërcej. I ke thonë nusës që do t'a bësh këtë gjopë, jo? Gjere, mos fa përme nusës, është gjeloz dhe modhe, po. A pse qeshtje, njefe? Quet edhe Lëndina, po, aha, së që n'ka hiqë fush me lule. Lëndina? E gjelozë, se s'ka më. Gjeloze, ha? Ua, e diti ku shenë dy shpecit më të më dhe në bot? Shpecia e zërit dhe e dritës. Di që e dritës është pak më madhe, është 300.000 km në sekundë? E, ka dhe një shpeci më të madhe se e dritës. Kush është? Pyetja, kush është? E grustime kërë më vjene i mesaj. Celula. Ta këndojmë atë këngën, ta marim Lëndinën me të mira, si thua. Pa tjetër, ja. Okej. Se të gjvishën pak. Ju lutë e mos cili një mikrofon.
faleminderit Beso, shumë shkapit. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, oh my God, what do you do? I am the one with lips on the floor in her eyes. She said, I am the one who dances on the floor and around. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the key is not my side. She says, I am the one. But the key is not my side. Skrapi! Më ke mrekulluar! Zonja dhe zotri Eneda Tarifa! Zonja dhe zotrin Skrapi! Që nga një kopje identike Michael Jacksonit! Fantastike! Na solle shumë energji këtu në sken! Faleminderit, faleminderit! Po fëmijët ku i ke? Fëmijët! A ti një ke babi! Normale kanë gjak. Hajde niko. O të keqin babi, hajde të keqin babi, bora. A mazat bukur. Një sekundë se kom një pytje me Gullin. Gulli, për të shpeqeni dhe më babi? Për që të pëlqeju babi, ajo është e martume. O të keqin babi. Ska lidi që fëse është e martume, në cika që ajo është e bukur, këtë se mojmë do të. Gjë babi. U me përgjithësi për e të që cem, ju për e të që kupto ti. Që për që? Kuj madhi që nga komplet si ty, këto për si ty. Sa më shumë rritën, aq më shumë të dhjesin tari. Gëzuar gjithë dhe gëzuar. O Skrapi, fantastik. Gëzuar, fëmi, gëzuar, vëtë në një.